për dorimin për një kohë të konsiderueshme, pse ju mos të shtyhet kjo kohë, po megjithatë kjo është një shenjë, një sinjal, sepse edhe kjo mënyrë duhet t'i vjen funi, edhe sovraniteti i shtetit Kosovës duhet zhvillohet gjitha lëmit, jo veç në aspektin territorial mbrojtje kufive, po edhe financiar, sovraniteti financiar të ekzistojë edhe gjitha tjera. Prandaj, mund të ndodhë, jo mund të ndodhë, po edhe nëse insiston Amerika diçka tillë, sidomos kur unë pyetje edhe me ujetësue marveshja e pajtimit me një qëndrim që është marrë si mas marveshës të orit, ajo ka kuptimin e vetë dhe kur të arritë ajo tani shteti unë i ka kompetencat e vetë dhe pretendojme dhe me hije dhe në Evropë në institucione tjera ndërkomtare, prandaj e ka kuptimin e vetë nëse insistot me uzgjata fati i përdorimi dinari sigur e dheri tani të veprot në atë mënyrë. Pra, shtetë... Por vetëm desha të shtetë pak në këtë drejtëm. Fillim ishte thash që aprovimi apo adoptimi i kësaj regulore për operacionet me parat të gatshme është në pajtim të plot me kushtetutën, po, e thamë. Dhe është në pajtim të plot me ligjin për bankën qendrore të Republikës e Kosovës. Dhe rjedhimisht, unë nuk besoj, absolutikisht, që shtetet e bashkuat të Amerikës janë të interesuara që qeveria apo institucionet shtetërore, si që banka qendrore e Kosovës, që ta shkelin kushtetutën dhe ligjëmërinë. Jo, por do ishte mirë, kanë thënë ata, që të përfshihej në kornizën e dialogut midis dy shteteve, pra Kosovës edhe Serbisë. Do të ishte mirë që të kishte konsultim midis palëve dhe të mos ishte një vendim i njëanshëm. Po në rregull, ne pajtohem që konsultimet paraprakisht duhet të ndodhen, mirë po edhe pala serbe duhet ta kuptojë që vjen momenti, mirë po që ata duhet të nështrohen kushtetutës në tërsi, edhe ligjeve dhe legislacionit kosovar, për të qenë, sepse jo që ata janë qytetarë të barabart, po për momentin edhe me kushtetut, ata janë të privilegjuar. Prandaj, po thomë, nuk ka diçka absolutikisht të keqe, është në të mirën, në interesin e tyre, që ta respektojnë kushtetutën, të punojnë në pajtim me ligjin, sepse përdorimi dinarit në një farë forme, sidomos për profiterët në pjesën e veriut, ka shërbyer për pastrim parave, për falsifikim, për krime të ndryshme. Adoptimi dhe përdorimi i euros. Po pse pikërisht dinari, zoti Keqa, pse pikërisht dinari, sepse ka qenë në duart e komunitetit serb, apo ka një arsye tjetër? Pse pikërisht dinari ka shërbyer për... Shumë është përdor për, do më thonë, thashtë të dukurit e këqia, fenomenet e këqia, se për pastrimi parave, krimi, falsifikimi, ku ta di, kur valuta është zyrtare dhe mikëqyret kontrolohet nga banka qëndrore, atëre banka qëndrore e merë përgjësin për falsifikim, për pastrim të parave, e shumë sanetire. Këtu që është të dobishme, unë mendoj që edhe komuniteti serb shumë njërë gentlemane duhet të pranoj diçka tjetër.